në prag të kërcënimit se sa në kërcënimin konkret. Pra, jemi në momentin ku të gjitha burimet amerikane thonë se Washingtoni, Londra dhe NATO-ja janë më pranë se kur marrjes së vendimit për t'i dhënë dritë jeshile Zelenskit që të shkojë dhe të godasë në Rusi, në thellësitë e Rusisë. Jemi në një moment shumë decisiv për disa arsye, ndër më të rëndësishmet e cilave është e lidhur me zhvillimin më të madh në botë që janë zgjedhjet amerikane. Gjithçka sot lëviz në për bot, nga lindja e mesme në Ukrajinë, në Ballkan, ju po flisnit para se ty në studio për kërcënimet e Vučićit. Dhe do shohim se çdo ndodh atje. Pikrisht, pra, në të gjitha frontet duhet kemi parasysh që jemi në një luftë të hapur, e cila dikton drejt për së drejtmi ritmin dhe pulsin e gjeopolitikës botërore, të cilën për qëndë vërtet e prodhon Washingtoni si ende shteti më i fuqishëm që drejton sot planetin. Për të mbritur të kërcënimi dhe të gdurimi i Rusis, pyetja më e madhe sot është përse ka ardhur kërcënimi i perëndimit në këtë moment? I perëndimit apo i Putinit? I perëndimit. Okay. Pra, sepse kërcënimi është kur jep leje Zelenskit që të godas brenda Rusis. Ta i ka goditur dhe i afër Moskës ka vdekur një grua dje, si që njofton Kremlini. Pyetja sot janë dy pyetje të rëndësishme. Cili është qëllimi i perëndimit? Çfarë do të bëjnë amerikanët, britanikët dhe NATO-ja, dhe deri kur do të zgjas durimi i Putinit. Për ta parë këtë dhe për ta kuptuar këtë, shkojmë sot në Washington, ku pritet të ndodhë një takim shumë i rëndësishëm, ndërmjet kryeministrit britanik Keir Starmer dhe presidentit Joe Biden. Ky takim do të mbahet sot në Washington, dhe sipas The Politico dhe The Wall Street Journal, tregojnë se sot bota pret nëse presidenti Biden dhe kryeministri britanik Starmer do të marrin apo jo. Bashkë me ta në takim do të jetë dhe Jake Sullivan dhe bashkë me ta do të shohin nëse ata do ta marrin vendimin për t'i dhënë sot dritën jeshile Zelenskit që të shkojë përpara apo do të jetë një kërcënim rutin i radhës i cili ka për synim që ti krijoj një lloj frymëmarrje Zelenskit dhe në të njëjtën kohë të shoh se cili do të jetë reagimi i Putinit. Çfarë ndodh zoti Osmani Putini, nëse merret një vendim i tillë? Ajo që ndodh është ajo që po paralajmërojnë rusët. Pra këtu tani do të analizojmë të dyja palët. Britanikët thonë janë pak më agresiv, pra po luajnë një hap para amerikanëve në linjën agresive dhe po thonë që ju keni mundësi që ti përdorni Storm Shadow, që janë britanikët raketat britanike-franceze me rrezeve primi 250 km bashkë me Atakamsin amerikan me rrezeve primi 350 km. Në këtë moment ne kuptojmë se është një lloj nervash, po në të njëjtën kohë është një matje pulsi në kufirin e fundit, gjë që prodhon dinamika të reagimit të Kremlinit dhe bazuar mbi këto dinamika, Washingtoni, Londra dhe NATO-ja vendosin se cila do tjetë doza e kundër përgjigjes ndaj, si ta themi, ndaj objektivave në thellësi të Rusisë. Pse? Sepse Zelenski ka goditur në thellësi, ka goditur edhe në Krime, ka goditur edhe në Kursk, ka goditur brënda. Pra, kërcënimi dhe goditja brënda nuk është e re këtë herë. Ka ndodhur. Pyetja është deri kur do të duroj Putini dhe çfarë do të bëjë. Pra, në farë mënyre, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, perëndimi po masin pulsin e Vladimir Putin? Pa tjetër, po e masin pulsin e ti në mënyrë që të kuptojnë se cila do tjetë doza e reagimit të përdorimit të armatimeve të perëndimit me rrezet mesme dhe me rrezet gjatë në brendësi të Rusis. Tani, The Wall Street Journal thot sot se Vladimir Putini ka nisur një super ofensiv e cila, si pas tyre, pra si pas Amerikanës, tregon qartësisht se ai është më pranë se kur hakmarjes në Kursk dhe marjes në kontrol të plot të Donetskut. Pra, perëndimi po bën matjen. Rusët tashmë kanë dalë dhe kanë thënë. Anatali Antonov,
ambasadori i Rusisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka dalë sot dhe ka thënë në kundërpërgjigje në emër të Putinit për kërcënimin amerikan, britanik dhe të NATO-s dhe ka thënë ky vendim apo dhënia e drejtës jeshile nëse jepet sot nga kryeministri britanik dhe presidenti Biden që takohen sot të premte në Washington. Nëse do t'japin dritën jeshile për presidentin Zelensky që të godas me Atakamsët Amerikan dhe me Storm Shadow britaniko-francezet në thellësi të territorit rus, janë ftesë dhe leje e drejtë për drejtë e Shtetet Bashkuara të Amerikës për të hyrë zyrtarisht në luftën e tretë botërore. Dhe kemi edhe një deklaratë tjetër e cila vjen po nga Antonov, ambasadori rus në Washington, i cili thot se çdo lloj marrëveshje armpushimi në këtë moment me Zelenskin nuk mund të ndodhë në asnjë mënyrë në qoftë se ne do të injorojmë interesat strategjike të Federatës Ruse. Ja, nëse kjo ndodhë, zoti Osmani, topi mbetet në, le themi, tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ju e nisët luftën e tretë botërore. Po. Këtë e thot ambasadori rus. Ambasadori rus. Vjen një shpjegim tjetër, gjithashtu nga kryetari i Këshillit të punëve të jashtme dhe të mbrojtjes rus, një personazh tjetër me pesh politike në Rusi, i cili thot një vendim i tillë do të ta shtyjë Rusin që të marrë hapin tashmë të vonuar për goditje bërthamore taktike. Që do të thot, ne thot, sqaron ai deklaratën e tij po vet, duke thënë që ne dhe Putini dhe Federata Ruse do të godasim me armë bërthamore taktike shtete dhe vende antare të NATO-s, të cilat i gënjen Washingtoni dhe i thot se ai do t'i marrë ata në mbrojtjen e tyre bërthamore. Pra, përveç kërcënimit të hapur për bërthamore taktike, Rusia ka shkuar për tek saj duke e ndarë perëndimin apo duke u tentuar të krijojë çarje brenda perëndimit dhe duke u thënë antarëve dhe aleatëve të NATO-s që Washingtoni do ju lënë në mes të rrugës në qoftë se i besoni amerikanëve sepse ata gënjen nuk do ju mbrojnë dot nga goditjet tona kur ta marrin vendimin. Megjithatë thotë ne edhe pse do shkojmë në goditje taktike bërthamore nëse provokohemi deri në këtë pikë, nuk besojmë se kjo përplasje mund të transferohet nga taktike bërthamore, sulm bërthamor taktik, në sulm bërthamor masiv. Ndërkohë, burimet amerikane dhe ruse na tregojnë se në këto momente që ne po flasim bashkë,